Dëgjoj, domthonë kampionati shqiptar është sot në vendin e 49 në Europë. Domthonë është shumë poshtë, 49 nga 55 vende. Dhe unë mendoj që e kam thënë dhe stërthënë që patjetër që kombëtarja shumë gjithë lojtarët e kombëtares janë jashtë, janë rritur jashtë, janë formuar jashtë, kanë nga ata që kanë lindur jashtë, por do të ishte shumë më mirë që ta zhvillonim futbollin dhe këtu brenda, sepse kombëtaret do të rritej akoma më shumë duke patur dhe thirrje nga kampionati shqiptar dhe do t'i bënin shumë mirë dhe kampionatit shqiptar këto. Një pyetje të fundit për teknikun Reja. Mendon se ka ardhur koha që të kemi një teknik të ri, më energjik, sigurisht nuk hedhim poshtë pas dëmtorin sa dhe... është në pikpyetje vazhdimësia e tij. Zgjedhja e trajnerit kombëtarës është një ekskluzivitet i presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit. Ai është ekonomist shumë i mirë, është menaxher i shkëlqyer dhe ai kontratat i respekton. Kështu që nëse Reja deli pari në grup, unë mendoj që do të rinovojnë pas nëntorit. Nëse Reja nuk deli pari në grup, unë mendoj që do të shkarkohet. Unë mendoj personalisht që ka ardhur koha për një trajner shqiptar dhe ne kemi të tillë shumë të mirë, por kemi një që po bën çudira të mira, fantastike, kemi Ilir Dajën, që e çoi Ballkanin e Kosovës në grupet e Europa Ligës, që ka quar Skënderbeu në grupet e Europa Ligës, ka dalë kampion me Elbasanin, ka dalë kampion me Dinamon, dhe është trajner fantastik, pra ka ardhur koha që ne të ti besojmë kombëtaren, një trajneri tonin, siç e ka dhe bota. Faleminderit shumë, shpresojmë fitoren dhe pastaj fitoren edhe më tej. Meqë stasim me nëse. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit.